Hello dhe mirë se vini video të tërë, jemi një këtu e këtu me Minecraft. Kjo video është sponsorizuar nga Snagzoo App. Snagzoo App është një aplikacion e cila në ndihmon neve për të fituar para. Do thoni ju si, atëherë shumë e lehtë. Atëherë, e shkarkoni Snagzoo Appin në Google Play, akoma nuk ka dalë për iPhone, edhe kjo gjë më penalizon te për mua, dhe tani që bëhet, e ku e shkarkoni ju atë, ajo ju jep disa taska. Me këto taska, ju mund të ngrumbulloni pikët, edhe nga këto pik fitoni lek, ose gift karta, si Google Play, PayPal, Binance, App Store, shumë për shumë të ndryshme. Por ju do thoni, Leonardo, si ti ngrumbullojmë ne këto pik? Këto pik ngrumbullojnë shumë për shumë let. Atëherë, vetëm e thjesht duke luajtur lojra. Ju aty e bëni shumë let. Thjesht, pranoni një task, për shumë për me lujt një loj, si Rise of Kingdom, ose Candy Crush, nuk e di njëra nga këto lojra që ju sugjeron vet aplikacioni, edhe nga këto lojra pastaj, ju plotësoni nivelin që ju kërkon loja, dhe ju arrini nivelin e atyre. Pashtu mund të fitoni edhe pik duke pa video, reklama, gjëra të tilla, edhe mund të fitoni gift karta. Nëse lekët fitojnë nëpërmjet gift kartave. Edhe ato gift karta i merrni dhe i përdorni si PayPal, si Google, si Binance, të gjitha ne. Kështu pra, falenderojm shumë Snagzoo App që na ka sponsorizuar këtë video, edhe shikojeni videon deri në fund. Besoj se ju ka pëlqyer tepër Minecrafti, edhe duhet ta mysni me sa më shumë like. Bëni sa më shumë like që të bëjmë sa më shumë video me Minecraft, edhe do ju tregoj ndryshimet e reja në Minecraft. Një video e bëra me disa ndryshime që kisha bërë para një muaj e gjys, mos gënjefsha diçka e tillë. Kemi bën ndryshime të tjera, po jo shumë këtu në qytet. Okej? Okay? Kemi bërë ca të vogla, por doja tregojmë domethënë gjitha avash avash, okay? Prandaj ju duhet bëni sa më shumë like, subscribe videon edhe kanalin, sa më shumë like e subscribe, sepse pas bëhet like e subscribe nuk ka video, okay? Edhe follow në Instagram, e keni linkun në description, follow në X, edhe vazhdojmë t'ju tregoj se çfarë ndryshimesh kemi këtu në qytet. Siç më shikoni, që të gjitha këto ndërtimet i keni parë besoj, përveç kësajt këtu. Kjo këtu lale e kam bërë çuna, sepse unë në këtë server luaj kur bëj live stream në Kick, kuptoni? Edhe luaj me çunat. Edhe shifeni se çka kam bërë. Këtu është prize, domethënë prize, domethënë është burg në anglisht, edhe shifeni. Do thoni ju arsye se pse është në burg. Vetëm shifeni emrin, Leo. Kjo është arsyeja. Do thon, ana ime e errët është në burg, ndërsa ana ime e bardh është për jashtë. E ngjaj një çiksi sas kjo, po, okay. Leo do ju tregoj, po, nuk e di a keni pa shtyllën e Gangos. Ky është Gango shtyllë, edhe shtylla Gangos është tepër shtyllë. Okay. Pastaj, do ju tregoj do ju tregoj, domethën sklavën mund të themi diçka e tillë që i kemi këtu poshtë. Edhe këtu kemi çuna, domethën 1 2 3 se bie 4 5 6. Domethën 6 villagers këtu. Duhet më i dhon karrota un këtyre tani, edhe që këta të shumojnë. Tani, e vetmja gjë që s'u kam treguar është shulker boxi. Do thonë, ju që keni qenë te live streamen, kik ju e dini se çka ka këtu mrena. Por për ju që po shikoni videon, këtu kemi elytra. Yeah. Si po shikoni, kemi marr elytrën. Do thonë ju, Leonardo, si ke marr elytrën, si që është tek? Do ja tregoj, sepse kemi bë shumë, po shumë në gjëra interesante. Ja ta marrim edhe elytrën. Edhe, do të thonë këto janë njërë ndër pikeksa, do të thonë ky është pikeksi sill këta që finçës si 4 në Breaking 3, ndërsa këtu Fortune 3 finçës si 5 në Breaking 3 Mending. Do të thonë ky është pikeksi im kryesor, ndërsa ky pikeksi këtu është tjetër, do të thonë është pikeksa për me bë disa gjëra interesante, gjë e cila unë duhet me rregullu ato. Atëherë, tani kena elytrën. Edhe këtë kemi Netherite, ne? Për herë. Tani, ne me elytra, ju e dini që me elytra mund të fluturojmë. Për ju që jeni të rinj në Minecraft, në me elytra mund fluturoni dhe elytra merre tek qyteti i Dragojt. Okej? Okay? Tani do hypim këtu te sipër te flamurin, ë. Aty më tani është një shtëpi kineze që është shumë e bukur, si po shikoni. Edhe yes, siç po shikoni domethën. Jemi duke fluturuar. Me sukses. Domethën, yeah.
Interesant, ha? Shumë, po shumë interesantet. Na i them unë, bëj një like edhe subscribe sa më shumë, sepse ja vlen. Tani, që kemë e këtu poshtë tek këto, ne? Këtu poshtë una, për ju që jeni të rinë kanal, do në thënë këtu është room, do në thënë janë dhomat e qesteve. Edhe tani këtu është ushqimi. Shkojmë këtu ne, edhe shkojmë këtu, edhe marim ushqim se skena, na kanë marruar. Edhe ushqehemi. Do thënë e kena bërë shumë, po shumë interesante çdo gjë. Ama, se keni ide se që do vi në muajnë të tërë, në muajnë nëntor, dhjetor. Në këtë server, okej? Okay? Ide nuk e keni. Ide në. Okej? Okay? Tani, thjesht, dalim në nga këtu. Edhe, Leo du tregoj gjën tjetër mës... Nuk është një gjë wow, super, por që na ka marrë shumë kohë, për deri sa s'kena bërë shumë investime, du më thënë këtej. Prit, a vendosim edhe shulker boxin, du më thënë këtë, prit. E lytrën vënd vetë, sepse do nga bezdisi tani. Okej, okay. Lytrën vënd vetë. Tani du ju të regoj Leonardo, se qfar ndryshime shtë reja kemi sjell. Su më thënë, si shpër shikoni, këto janë pemët japoneze. Edhe kemi bo, do më thënë, rrugë. Do thënë ju qa rrugësh. Kena bëja ca rrugë interesante që na hy në punë. Tepër madje, po tepër. Tani, e vetëm e gjë që na kanë ngel ne për këto të këto rrugët interesante që kemi bërë, që përshkoni kena bërë me akull, është thjesht hypi kësajt lale, edhe, prit, me këtë, do më thënë, me varkë, edhe me rrugë me akull, ecën shumë, po shumë shpejt, se përshkoni, ecën raket, raket. Kjo është një ndo rrugët e reja, sepse rruga në të maj që përshkoni, është rruga e vjetër, kuptoni? Edhe pas taj këtej ma tanë thjesht nga ka ngell dhe më thënë, qipeni? E kena dhe më thënë këshu si me këthes. Kujdes, bravo. Opa, me kujdes, me kujdes. Opa, kujdes. Dhe më thënë edhe, dhe më thënë ne përshkojmë diku. Me këtë rrugën me akull. Këtej ma tanë është i qik rruga jo si që du unë, por dhe regulojmë edhe këtë rrugën. Opa, që ka nështë tu e vla? Oh. Që ka nështë këshu këtu? Kalojmë ne, prapë se prapë, nuk e di, do këtë shpërtu në i creeper. Ja shqipën si që nga kësu, këtu paska. Edhe me këtë rrugën këshu, keq e keq si jemi, po apë e rrugën, no, meri mangë. Si shpër shikoni dhe me thënë, problem. Duhet me e bo rrugën drejt, me maksimumi me tre këthesa. Mi që është kjo ka bulsoni anas që na frenon. Si shpër shikoni, janë edhe këto piramidat poshë në nujore. Dhe këto piramidat poshë në nujore, ne duhet me bo, me shku, me bo explore. Por është një piramid kryesore këtu ma tanë, që tek ajo piramida aty është portali i dragojt. Po, e dëgjuat shumë mirë. Është portali i dragojt aty. Edhe duke se arritëm, siç po shikoj edhe unë. Po, është rruga shumë e keqe lale. Shihni sa ngushtë është. Gjë e cila do e rregulloj se s'bën. Kur shikoni, domethënë këtu është portali. Ja fillojnë do më thonë me sulë me direkt këto. Do më thonë, këtu poshtë piramidës, po të gërmojmë poshtë do më thonë është e gërmume. Opa. Do më thonë, tani nuk mundemi do të bëjmë mining. Është portali i dragojt. Endermanit do më thonë. Endermanit, po, i dragojt. Do më thonë, po të futën a këtu poshtë, ne? Diku këtu poshtë është. Mi që kemi, oh, dak, do na gjujnë këta, do na sulmojnë. Shit. Come on. Diku këtu e kemi në tani atë. Si po duke do më thënë. Mirë që e kam do më thënë kokorën me respiration. Si e ka emi në jo. Ja, okej, okay, e gjeta unë këtë. Diku këtu e ka, është ajo. Edhe po e gjeta. Ja, do më thënë. Ja, dhe shenja do më thënë ku është portali i dragoj. Do më thënë këtu po shkonve tona është kjo. Problemi është se nuk mora dot një... Kovë me qumë është që të hesh këtë malkimin, mining fatigu e treshi. E për me hesh këtë lojnë e malkimit, thjesht duhet me shku me vra bossin e këtyre të piramida. Kuptoni? Ja, thjesht gjë cila ne dhe bëjmë. Mos më gjuni. I që nga këtu e lale, nga e kanë derën këta më vla. O, më kanë shënjestru të gjithë lale. Që të gjithë më kanë shënjestru.
Redi ke marrë mi qik frim si për ne, se përna argjohet, kjo. Okej, okay, falim derit, mos më gjuni mërë. Ku e ke rrugën, ovla, ku e ke në derën këta, ovla, për më futë e kjo piramida dreqit. Të vras këtë bossin e këtyre, unë, apo se vras do të. Kale, pëse me zi e ci unë? Na vram, për zotin do vles. Dhe të të shmen kanë këta, ovla. Aja ku që nga rruga, okej, okay, e pash. Tjesht dua që... Futem këtu. Po e keni bossin një vla. Wow, sa m'ka trem dreshi. A ka noj boss tu? Po për zotin ja bossi. A ish bossi. Në thënë duhet me vra atë ne. Me vra atë, pastaj ne bëhet super muabeti. Në thënë mund gërmojmë rehat. Ndërsë pasaj këta peshit e tjerë me këto shi gjitha shu, nuk nga bezdisi më fare. Kjo është, dhe më thënë, e gjithë muabeti. Po, nuk du mu uzi me bossin njërë se jam vetëm, edhe kujdije se qa nëth, ta një thjesht tiki unë. Opa, kujdes. Shit. Avash. Falim derit. Super. Ta një thjesht. Me dy zemra më kanë lënë. Si shof as jërë zemrat unë, vla. Unë vuj gjithmonë për nga qikoj zemrat tu. Ta thënë quna. Shu pra... Dhe me thënë e patë dhe me thënë gjithë këtë rrugë i kemi ndërtu! Se thashe rash nuj. Dhe këtë ima tanë si kena përfundu akoma në këto mburojat. Po, do e bëjmë gjithë autostradë, dhe me thënë do e bëjmë rrugë të drejtë. Këptoni? Fak, shuka këtu, i shalë, mos më dali ne i kri për para lale, se... Mos! Okej. Okay. Mos në dali ne i kri për para, se nga fiku, ja dhe këtu ma tanë ka piramid tjetër. Po, ajo piramida aty do sulmohet njëherë. Kjo, këto piramidat e tjera s'na interesojnë shumë. Edhe pse do ketë një diamant, do ketë një ku dëgjon, një gjë interesante që na do hym pun, po kjo është e gjitha. Igo, Igo në mur bur. E. A se këtë matan pas e na vendos drita ne, do thon deri këtu që ai çik problem. Tonk 100. Ju për plasa. Okej, okay, super. Freno. Okej. Okay. Hajde Leo, jepi gaz Leo. Okej, okay, shumë bukur. Tepër interesante. Jepi Leo. Okej, okay, s'u shkoni domethën me 5 km në orë domethën. Që mendoj kur është rruga e drejtë domethën do bëjmë kështu rrugë të drejtë komplet. Do bëjmë rrugë të drejtë komplet atë ne. Domethën, edhe maksimumi me një kthes deri aty te piramida. Por gjë e cila do rregullohet, okay? Edhe kështu pra. Nuk e di më se çfarë mund t'ju tregoj, domethënë te ky server, përveç se me punu, ajo ka ngel domethënë. Ama besoj se do bëjmë edhe gjëra interesante. Në muajin tetor, kur vi muaji tetor, domethënë me 1 tetor, ne do krijojmë lagjen e Halloweenit, domethënë me qofta se këtu është ky qyteti këtu, anima tan do marim pem, do më thënë, kastile që janë, do më thënë, ose do ndërtojmë vetë pem si për Halloween, ndërtesa, do më thënë, do i bëjmë të vogla si për Halloween e të gjitha, do marim kungujt, do shkurt më abetit, do i bëjmë gjitha si për Halloween, okej? Okay? Do i bëjmë super. Është gjunaf me e lënë këtë server mas dore, edhe është një server që unë nuk dua që lë shkova vërra dragojnë edhe marim si server, jo, unë dua që këtë server djasi shumë, për shembull 2 vite, 3 vite, kuptoni? Nuk është një problem i madh. Thjesht du që targetohem në këtë server, unë edhe ju bashkë ashtu, edhe po. Kështu edhe video, mos e bëni sa më shumë like dhe subscribe, edhe shifena videon tjetër. Bye bye.